Erneta, të përshëndes, nëse mund të bëjmë një përmbledhje të rezultateve deri në këto momente. Përshëndetje nga KZ Azja 37, njësia 7, këtu jemi tek kutitë fundit të cilët janë duke u numruar, përkatësisht 6 kutitë votimit dhe diku rreth orës 14 e pak do të kemi edhe rezultatin final sa i përket kësaj njësie. Deri në këto momente ka një epërsi Partia Socialiste diku te dy fishin e votave krahasuar me koalicionin Bashkëfitojmë që pasohet më pas. Dhe konkretisht Partia Socialiste në këtë KZ Azja ka marrë 10.250 vota, më pas është koalicioni Bashkëfitoj me 5.452 vota dhe e treta rënditet Partia Demokratike me 1.519 vota, më pas është Lëvizja Bashkë me 834 vota, Nisë Mathurje dhe Partia Socialdemokrate, këto janë subjektet politike të cilat kanë më shumë vota në këtë KZ Azja. Ndërkohë, nëse do t'i bënim një krahasim edhe me votat që u ndan përsa i përket kryetarit të bashkisë. Në këtë KZ Azja, diferenca midis Erjon Veliaj dhe kandidatit tjetër, rivalit të tij Belind Kolliçi, ka qenë diku te 2500 vota mes njëri tjetrit, ndërkohë që sa i përket logos, ka një thellim të kësaj diferencë, diku te 4798 vota. Ndërkohë që ka një rritje logoja e Partisë Demokratike, krahasuar me kandidatin e saj Roland Bejko. Në këtë njësi Roland Bejko doli i katërti pas Arlind Qori televizjes Bashk, ndërkohë që kemi një rritje të edhe pse të lehtë të logos së Partisë Demokratike. Pra, logo e Partisë Demokratike ka marrë pak më shumë vota se sa vetë kandidati i saj, duke u rënditur forca e tretë dhe jo e katërt, ashtu si kundër kandidati. Ndërkohë, këtu në krah kam Aldrin Dalipi, i cili e ka ndjekur procesin nga fillimi kur filloi dhe deri në këto momente që ne jemi këtu. Dhe besoj do jenë deri në përfundim. Si ju duket rezultati e curia? Po, e curia ka qenë goxha e mirë, procesi ka shkuar në përgjithësi mirë, pa probleme, pa incidente. Një saksim do bëja që kryetari bashkisë Erjon Veliaj ka marrë 3262 vota në këtu tek KZ Azja 37, diferencë me kandidatin tjetër. Tani po përresim përfundimin për subjektet. Si që tha dhe ju, ka ngelu pak kuti votimi, këtu janë gjitha që në votimit janë 84, pra janë numëruar pjesa më e madhe dhe ka ngelur vetëm disa kutit fundit dhe besoj procesi do të mbyllet pa probleme. A si ju duket rezultate, është brenda prishmërive apo kishit më të ullët apo më të lartë prishmërim, përsa i përke kësaj njës? Mendoj që rezultati për Partinë Socialiste, për këshiltarë dhe rezultati për Erjon Veliajn si kandidati Partisë Socialiste, është një rezultat shumë i mirë, një rezultat që shkon përgjithësi me trendin edhe të njësive të tjera. Por, sigurisht kjo na bën më të përgjeshëm gjithve që këtë rezultat i cili besoj është jashtëzakonisht pozitiv në gjithë Tiranën, përveç KZ Azjës 37 dhe ISIT 7, që të jemi shumë përullur ndaj qytetarëve, sepse është një besim i madh i tyre për të vazhduar punën bashkë me ta në të ardhmen. Në këtë mandat do keni një punë pak më të vështirë, në qoftë se do ta vazhdoni ta mbani postin e kreut të Këshillit Bashkiak të Tiranës, pasi kemi edhe forca të tjera pjesë përbërëse të saj, shumica të paktën nga ana e koalicionit Bashkëfitojmë janë të Partisë së Lirisë. Një saksim, aktualisht nuk e kam unë këtë detyrë, e mban Romina Kuko, unë drejtoj Këshillin e Qarkut të Tiranës. Por nuk ka shumë rëndësi kjo, ka rëndësi që në Këshillin Bashkiak ne mirëpresim gjitha forcat e tjera, sepse në finale kjo është demokracia vendore. Besoj shumë që të ketë një dialog politik për të çuar përpara gjithë punët e nisura në Tiranë dhe të kemi së bashku vendimet e drejta për qytetarët. Por thënë kjo, duhet të saksoj që Partia Socialiste dukshëm tani i ka mandatet në shumicë për të marrë vendimet dhe për të vazhduar misionin tonë. Elisa, në një pyetje për Zullin Dalipi? Po, diçka të fundit për Zullin Dalipi, si kurse edhe Esiona Ekonomi raportoj, në Mosga boj 33 mandate deri në këto momente, kur është numëruar 2/3 e kutive për antarë të këshillave bashkjak. Ka një pritshmëri tjetër?
Deri në këto momente ka një pyetje nga Elisa Gjerani nga studioja, a 33 mandate keni pritshmëri për ta thedhuar këtë diferencë? Ne do të presim rezultatin e fundit, po unë besoj që 33 mandate që aktualisht janë, është një shenjë mirë që në Këshillin Bashkiak do ta kemi shumicën, sepse e përbën shumicën kjo shifër për të vazhduar për të marrë vendime. Po padyshim, ne do jemi sigurisht të hapur për të dëgjuar dhe për të mirëpritur këdo që do të bashkohet në këtë rrugëtim me ne, që është një rrugëtim vërtet shumë i mirë të shërbesh qytetarëve të Tiranës, të jesh i përulur në raport me gjithçka çfarë kërkohet dhe çfarë ata projektojnë për të ardhmen. Besoj është gjëja më e mirë dhe në këtë kuptim unë besoj se Këshilli Bashkiak do ketë një qasje shumë të mirë të përfaqësimit të gjitha forcave politike. Elisa, falenderoj shumë Erneta Shevroja, falenderoj edhe Zollin Dalipi që ishit në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Tirana Live. Faleminderit.